Më datë 2 gusht 2026 në orën 14:30 në fshatin Gradec, zyrtar policor nga stacioni policor Gallat kanë privuar nga liria një 44 vjeçar dhe një 20 vjeçar dhe 2 të mitur, të gjithë nga fshati Gradec për shkak të dyshimit të bazuar për kryerjen e veprës penale vjedhje e produkteve bujqësore e raportuar një ditë më parë. Dje në orën 12 në lagjën Drenovec, Tetov, zyrtar policor nga sektori për punë të brendshme Tetov kanë privuar nga liria një 35 vjeçar nga Tetova për shkak të dyshimit të bazuar për vepër penale të kryer më parë nga neni 236 i kodit penal, e raportuar rreth 2 muaj më parë, ku vjedhen olluqet e të gjithë shtëpisë në lagjën Drenovec. Dje në bazë të një telegrami të lëshuar nga sektori për punë të brendshme Tetov, në vendkalimin kufitar aeroporti i Shkupit është privuar nga liria një 27 vjeçar nga fshati Prelubisht në lidhje me veprën penale rrezikim i sigurisë. Personi është marrë nga zyrtarët policor të stacionit policor Jegunoc dhe është dërguar në sektorin për punë të brendshme Tetov për procedurë të mëtejshme. Sot në mëngjes në orën 2:20 në fshatin Negotin, zyrtar policor nga stacioni policor Gallat ka ndaluar automjetin e pasagerëve Fiat me targat Gosivarit, i drejtuar nga një 30 vjeçar nga fshati Negotin. Gjatë kontrollit është konstatuar se personi e drejtonte automjetin pa marrë të drejtën e drejtimit, gjithsesi pa leje drejtimi, me çka ka kryer vepër penale nga neni 297A i kodit penal, drejtim i papërgjegjshëm i automjetit motorik. Dje në orën 16 në departamentin për punë të brendshme Gosivar është raportuar se në rrugën Hekurudhat në Gosivar ka ndodhur një aksident komunikacioni ndërmjet automjetit të pasagerëve Ford Kuga me targa zviceriane i drejtuar nga një 35 vjeçar nga fshati Çegran, i cili ka goditur një këmsor, një fëmijë 4 vjeçar nga Shkupi. Në aksidentin e komunikacionit, fëmia ka pësuar lëndime të rënda trupore dhe pas ndihmës së dhënë mjekësore është transferuar në kompleksin e klinikave Nën Tereza në Shkup. Dje në orën 23 në departamentin për punë të brendshme Gosivar është raportuar se në rrugën lokale fshati Rostush, fshati Bitush, ka ndodhur një aksident komunikacioni ku motocikleta Piaggio me targa të Shkupit e drejtuar nga një 52 vjeçar nga Shkupi ka dalë nga rruga. Shoferi me automjet të ndihmës mjekësore urgjente nga shtëpia e shëndetit Rostush është transferuar në spitalin Tet Shtatori në Shkup për dhënien e ndihmës mjekësore. Dje në orën 23:20 në sektorin për punë të brendshme Tetov është raportuar një automjet i djegur i pasagerëve Golf me targa të Tetovës në rrugën rajonale Tetov, fshati Bërvenic. Automjeti drejtohej nga një 30 vjeçar nga fshati Tenov, e cila ka deklaruar se zjarri ka shpërthyer në pjesën e përparme të motorit, ndërsa ishte në lëvizje. Nuk ka persona të lënduar, ndërsa zjarri është shuar plotësisht nga ekipi i njësisë territoriale kundër zjarrit Tetov. Dje në orën 19:20 në stacionin policor Gosivar, një 26 vjeçar nga Egjipti me vendqëndrim në Gosivar ka raportuar se rreth orës 19 në rrugën Ilinden përpara një tezge pemësh dhe perimesh është sulmuar fizikisht nga shitësi i tezgës. Sulmit i është bashkuar edhe një femër.